Mirë, sa duket kemi një problem në këtë moment, problemi dhe njëherë lidhjen me Selendin Xhezairin. Flasim për zhvillimet në Maqedoninë të Veriut, rritjet të tensioneve, kërkesën e kujtarit gjykatës kushtetuese për rishikimin e ligjit për gjuhët që lidhet pikërisht me përdorimin e gjuhës shqipe si gjuhë dytë zyrtare në Maqedoninë të Veriut. E kam sërish në lidhje. Në fakt nuk është vetëm marrëdhënia me shqiptarët, duket se Maqedonia e Veriut vazhdon të ruaj problemet edhe me Greqinë, me pavarësisht marrëveshjes që është arritur, me Bullgarinë dhe ka një ngjecje edhe të rrugës së saj integruese, pasi kushti kryesor është ndryshimi i kushtetutës. Deri tani duket se gjërat kanë ngecur, edhe pse Vlen e kishte një nga premtimet elektorale, qoftë 20% heqjen e referencës 20% sa i përket shqiptarëve, por edhe për ndryshimet kushtetuese që do të mundsonin procesin e integrimit të Maqedonisë. Në fakt, në momentin që po flasim Esmeralda, shkupi shqiptar marrëdhënie të mira ka vetëm me Beogradin zyrtar. Të mos harrojmë se shpallja e rezultateve të regjistrimit të popullsisë tek ju dhe paraqitja e një numri goxha të konsiderueshëm të bullgarëve për herë të parë i shqetësoi bukur shumë autoritetet në Shkup, madje e thirrën edhe ambasadorin e Maqedonisë në Tiranë për konsultime. Të mos harrojmë edhe një incident para disa kohëve me presidenten e Kosovës, Vjosa Osmani, në aeroportin e Shkupit, dhe summa summarum pajtohem me vlerësimin tënë se Shkupi, qeveria aktuale, në vend që të ulë tensionet e brendshme ndërtnike dhe të çojë të ndërmarrë hapa drejt realizimit të përcaktimit të dytë strategjik, siç tha jo më larg se dje kryeministri Mitkovski, qeveria e tij po e bën të kundërtën në planin e brendshëm, po rikthen tensionet ndërtnike maqedono-shqiptare, ndërsa në marrëdhëniet me fqinjet që si kundërbihen janë ndërkushtet kryesore për integrimin e vendit në familjen evropiane, nuk po bën përparime në sensin e zbatimit, le të themi, të traktatit të miqësisë me Bullgarinë, që nënkupton përfshirjen e minoritetit bullgar në kushtetutën e vendit, një kërkesë kjo që është ma jo e Sofjes zyrtare, por e Bruxellit zyrtar, dhe në këtë rëmuj, do të thosha, nuk është se është gjetur mirë dhe partneri shqiptar i vëmëro DPMNS të bloku politik Vlen, që gëzon edhe në mbështetjen e Prishtinës zyrtare. Prandaj, në gjykimin tim pres se me epilogun e paralajmëruar të gjykatës kushtetuese për ligjin për gjuhët, me ndonjë veprim tjetër të autoriteteve, kur është fjala për përdorimin zyrtare dhe të flamurit kombëtar shqiptar, Maqedonia do të shkojë, do të rrëshqasë drejt një krize që për një vend i cili më tonë të bëhet pjesë e bashkimit evropian është goxha goxha e kushtueshme. E kuptoj. Çfarë kërkon të arrijë Hristian Miskovski me këtë situatë në Maqedoninë të Veriut? Është thjesht ndoshta Në përgatitje për fakt, zgjedhjet vendore, pra që kërkon të mbajë tensionet etnike dhe të luajë me kartën e nacionalizmit, apo janë të tjerë që po i lëvizin kartat në Maqedoninë të Veriut, duke ditur që vazhdimisht. edhe kjo që po thua, zgjedhjet lokale janë vitin e ardhshëm, është një luajtje në kartën e bajraktarizmit në sensin e rrahjes gjokse, vëmëro DPMNE është partia më makedonase, dhe kur të shikohen veprimet, po të kjetë parasysh edhe ndikimi i Rusisë dhe vendeve të tjera nga lindja që këtu vjen kryesisht përmes
Serbisë atëherë vëhet në pikpyetje edhe deklarimi verbal i qeverisë Mitsotakis për interesin strategjik të Maqedonisë që të bëhet pjesë e bashkimit evropian. Për shkak se ha për ha nuk dihet në do të ketë kurajën politike e besa dhe kombëtare Maqedonasë për të bërë ndryshimin e kushtetutës dhe nuk besoj se Brukseli zyrtar, administrata e bashkimit evropian do të pranoj kërkesën e shkutit të zyrtar që ndryshimi i emrit ndryshimi i kushtetutës përfshirje e bulltarve në të bëhet me veprim sikur se është shprehur zoti Mitsotakis dhe antar të kabinetit të tij qeverisës me veprim të vonuar në favor të kësaj flet edhe fakti se nesër në Mosgabon, nesër e pas nesër në Beograd do të qëndroj një delegacion i lartë qeveritar i kryesuar nga zëvëtës kryeministri dhe minister për marrëdhëniet me komunitetet që është nga radhët e komunitetit serb këtu Stojković, e që takimi i tij nuk u mirëpritë nga shqiptarët të këtushëm përshka se në dikasterin e tij është edhe respektimi i marrëveshjes së Ohrit, pjesë delegacionit do të jetë edhe shefi diplomatik të Maqedonës, e prandaj do duhet pritur deri të enjten dhe të premten eventualiste cili ka për të qenë rezultati i takimi të nivelit të lartë, për shkak që është paralajmëruar se delegacioni do të pritet edhe nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Në këtë situatë, çfarë po bën fronti evropian, LSDM-ja, pra partitë që janë në opozitë? Lidhja socialdemokrate Maqedonase sipas burimeve të brendshme të kësaj partie është në fazën e riorganizimit për shkak të ekzistimit të grupeve të ndryshme të thoshta të interesit, ndërkohë që fronti evropian në gjykimin tim pret të kaloj 100 ditë i qeverisë që bëhet në fund të këtij muaji për të shpalosur në natë të parë atë që është paralajmëruar si platforma për riorganizimin e brendshëm të shtetit dhe ky paralajmërim i integristëve i frontit evropian është interpretuar nga shefi i ekzekutivit Christian Mitsotakis si paralajmërim për destabilizimin e vendit. Në rrugë parlamentare është për të pritur dhe sot kur po flasim pas pak pritet të filloj debati për një mocion mosbesimi ndaj kryetarit të parlamentit Afrim Gashi. Do të duhet parë se cili ka për të qenë pozicionimi i opozitës shqiptare, frontit evropian të prirë nga bashkimi demokratik i zotit Ahmeti, por edhe lidhja social-demokrate Maqedonëse. E kuptoj. Të falenderoj shumë që ishe sot me ne, ditë të mbarë. Gjithë mirë, ishte kënaqësi.